në mund shtaruash arsyen. Kur bota humbet fillin e fajin ty ta hedh, edhe vetes ti besosh. Sa herë tek ty dyshojnë as të përfillin, por edhe dyshimet drejt ju gjykosh. Në mund shtorish në pritje nga pritja pa u lodhur, a kur të urrejnë, urrejtjet mos u shqesh. Madje ndaj shpifjeve të rish pa folur, me thjeshtësi me to pa rëndesh. Në mund shtë mendosh, por jo gjerë në shkatrim, të ndërosh, por jo si robë ndërim.